Live në transmetim të drejtë për drejtë me pikat të mbi, kur u shënua kjo ngjarje rëndë. Madje kjo ishte arsyeja që atë ditë emisioni jon u mbyll pak më herët se zakonisht, sepse ishim këtu për të raportuar lajmin e fundit. Në atë moment kishim informacion për vetëm një të vrarë dhe një tjetër të plagosur. Më pas numri shkoi në 2 dhe më pas në 3. Një ngjarje rëndë që prodhon 3 viktima dhe që vjen nga një shantazh për një vajzë 16 vjeçare. Sa e rëndë është kjo në ditët e sotme, zoti Zhej? Tani kjo është tragedi. Tragedia është shkalla më lartë në cilën mund goditet një shoqëri, sepse drama nuk ka vrasje, tragedia ka vrasje dhe ka vdekje të tmeshme, parakoshme. Shpeshherë duket sikur janë pak optimistë, por mendoj që ka një logjikë. Logjika është e errët, po ekziston. Janë thënë shumë gjëra lidhe me këtë vrasje, të shumë fisht, por unë do thojë vetëm një gjë, që këtu kemi të bëjmë me një luftë qytetërimesh. E di që mund të krijoj reakcion me tezën time, por normalisht ne kemi një situatë që është realiteti kibernetik apo realiteti virtual, i cili është të afron, të sjell këtu, të sjell në shtëpi, të sjell në krevat, të sjell ku duash ti. Pra do të sjell imazhin e njeriu më afër se sa të jetë në një takim. Dhe shpesh që kjo është shumë e kollajshme, kjo mjafton një tastier, një buton dhe ti mund të kesh të jetin shumë afër vetes. Por nga ana tjetër, këto imazhe që kanë një privacy të theksuar, mund të bën në pora në duart e një keqdajsi ose të një aventurieri apo se të njëjtë papërgjeshmi, ato mund të transferohen dhe të bën pronë e një grupi shumë madh njerëzish dhe pra nga një emocion erotik apo emocion po themi afektiv, ta lëmë dhe erotizmin, mund shëndrohen në një moment traumatik për personin që ka transmetuar intimitet online. Kjo është mundësia që ofron teknika, teknologjia internetit dhe e realitet virtual, Instagrami, Facebooku, rrjetet sociale në përgjithësi, TikToku dhe këto më të tash. Por, ka një agresion shumë të madh të realitet virtual në realitetin real. E pra një ka pak legislacione, filluan legislacionet shumë vonesë të darin në sipërfaqe. Po marrë një ngjarje, po themi në perëndim, ka qenë një trik që quaj balena blu. Balena blu ka quen vetëvrasje shumë fëmijë në perëndim. Se thush, është dark webi. Është terrorizëm virtual i jashtëzakonshëm. Në këtë këndvështrim, tani përfitojmë e marrim këtë. Kjo është një betejë që sot qytetërimi perëndimor e ka brenda vetes dhe po e lufton me çdo kusht. Imagjino tani këtë betejë ma transferoni në klos, ma transferoni aty ku po themi njerëzit jetojnë edhe me kanun, jetojnë edhe me kodet e nderit, të cilat në moment caktuar kanë lëvizur pak në kohë. Bilat janë krenar që kanë kode të cilat nuk të shmitizohen. Dhe ndodh ajo që ndodh ajo ngjarje që ne e dimë. Dhe përplasja është me viktima, sepse nga njëra anë kemi të teknologjinë që bën të mundur që një vajzë e brisht e imët, adoleshente me rrobë banje mund dalë diku etj. Të bullizohet si fillim, të shantazhohet. Dhe, po pra dhe njësisht kur kjo del pasaj në sipërfaqe, realiteti është mbytës dhe vrasës. Llogaritë mbani mend një gjë që kur për shembull Putini filloi luftën në Ukrainë, mbështetja akuzat që Putini i bëri Ukrainasve dhe Zelenskit, vetë kreu i kishës ortodokse ruse, duke thënë që Ukraina është dekadente, perëndimi është dekadent, është i korruptuar, është pornografik dhe ne do vendosim rendin e ri, rendin e kodeve të nderit, të zotit, etj. Ndërkohë që mos harrojmë që shumë mijëra kilometra larg nga Moska, në Iran, në Teheran, me urdhër të Ajatullahut dhe me përplasjen që ka u vrarë një vajzë 23 vjeçë, 22 vjeçë. Pse? Sepse nuk pranoi të mbante shamin për të mbuluar. Pra, sigurisht ajo konsiderohet tani një viktim e influencës perëndimore, sepse ajo sheh që në perëndim, e sheh nëpërmjet Facebook-ut,
në përmjet rrjeteve sociale, në përëndim, gratë janë më të lira, janë më të shliruara nga ato veshje të tmeshme dhe më pak të burgosura. Pra, si thush, dhe ata i kanë shpallur luft, mendojnë që në Komeni, apo fundamentalizmi islamik, e ka akuzon përëndimin si vëndi ku djalli e ka marrë pushtetin dhe kërkon të çnderoj kombet dhe t'i kaloj ato në dekadencë. Kjo është, të janë pra disa paralele që nuk duhet të ndërpritet, po ja që ndërpritet. Janë disa drejza të kitha do thonë në këtë rast. Pastaj kemi një gjë tjetër që kemi një keqkuptim të madh, që qytetërimi oksidental dhe vetë është i trullosur, sepse nuk po kupton që përjetojmë në botën e Kim Kardashianit, në botën e twerkut, ku ferma gjithmonë më tepër paraqitet si objekt seksual dhe erotik, se sa një subjekt që mendon, që ka një pozicion, që ka një personalitet, ka një që ka një sharm të brendshëm dhe të jashtëm, pra është një qenie njerëzore, jo një qenie shtrati dhe një qenie ekspozite, ekspozicioni. Në këtë pikpamje, edhe në perëndim ekziston kjo dramë, nuk jo gjithmonë vritë njerëz për këtë gjë, por ka një betejë të heshtur dhe shpeshherë shumë të fortë midis kodeve të moralitetit që nuk po kuptohet. Thurja është kod apo familja është kod? Tu ndahen pastaj të përplasen partitë e majta, djatha, LGBT-ja, këto më thash. Pa duhan edhe vetë është pa ngjarjet e klosit, ajsa duken një përplasje civilizimesh në një periferi të Shqipërisë, aq janë centrale edhe në pjacat më qendrore, pra edhe në kryeqendrat më qendrore të Evropës. Por sigurisht më të kamufluara dhe më me pak pluma dhe më pak gjak. Mund të ishte parandaluar kjo ngjarje përballë këtij realiteti që ju na përshkruani, si të mbrohemi? Si të mbrojmë fëmijët, si të mbrohemi nga bullizmi? Në ratë parë duhet një këshilla artë që vajzat, nënat kanë për detyrë të thonë vajzave që asnjëherë të mos transferojnë pamjet e tyre, po themi, nuk them intime, po intime, private, nuk mundet, nuk është kjo mënyra. Nuk është kjo mënyra për të bërë interesante, nuk është kjo mënyra për të bërë, për të intriguar një mashkull apo një që ti mund ta duash, sepse në fakt ka dhe një konkurrencë që shpeshherë vajzat e tjera çojnë foto, atë e ti do të bësh konkurrencë, sepse thonë, është një loj, thash, e sociale, nuk janë asimiluar dot në logjikën e kulturës tonë. Pra normalisht, familjet e shtresave të larta perëndim, jo vetëm që i japin një akses shumë të kufizuar adoleshentëve të tyre pranë celularit, por japin një edukat shumë fort, që çfarë është private dhe intime është e tyre, nuk është e tjetrit. Ajo bëhet, ato janë gjërat cilat duan një fazë të dytë të tretë. Pra, si thush, kemi një diferencim shtresash, një diferencim social shumë të madh. Në Oksident, aristokratët dhe familjet e pasura, sa do të thurura të duken, janë shumë më strikte për sa i përket rregullave të mos ekspozimit të fëmijëve të tyre në drama të kësaj natyre.